Mirëmëngjes, faleminderit doktor Resha. Përshëndetje të gjithëve. Tërë një informacion të shkurtër lidhur me shtrimet në spitalet COVID-1 dhe COVID-3. Gjatë periudhës së fundit, numri personave të shtruar në spitalet COVID-1 dhe 3 është në një gjendje të qëndrueshme, rreth 140 pacient plus minus sipas ditëve të caktuara. Ajo që vlen theksohet është që natyrisht në spital shtrohen format mbi të mesmen dhe rreth 70% e rasteve të shtruara në spital i takojnë formave të mesme të rënda, 20% janë forma kritike dhe natyrisht është dhe një pjesë e caktuar në një përqindje të vogël që në gjuhën mjekësore quhen forma të brishta nga ana epidemiologjike që kanë arsye për të qëndruar në spital. Pjesa e grupmoshës së prekur e pacientëve të shtruar në spital i takon nga mosha 19 vjeçare deri në moshën mbi 90 vjeç, dhe ajo që unë duhet theksoj është që numri të shtruarve në spital në grupmoshën e re është i rritur dhe 30% e cmurve në spital i takojnë grupmoshës 19 deri në moshën 40-45 vjeçare. Ajo që vlen të theksohet është pjesa tjetër që cila kategori e njerëzve janë të shtruar në spital, natyrisht që pjesën madhore e zënë personat e pavaksinuar, gati në 90% të rasteve janë individ të pavaksinuar asnjëherë. Ajo pakic që është e vaksinuar dhe e shtruar në spital, ka kaluar një situatë relativisht të mirë, natyrisht që në këtë pjesë kemi dhe pjesën e humbjeve të jetës. Dohet theksoj edhe një diçka tjetër që rastet kryesisht të shtruara në spitale i takojnë qyteteve të mëdha, siç është Tirana, siç është Fieri, Berati, Durrësi, që kryesisht janë qytetarë që vinë nga zonat urbane. Ajo që vlen të theksohet është dhe pjesa që duke qenë se gati 30% janë në grupmosha të reja, vlerësohet fort procesi i vaksinimit të tyre dhe në moshat mbi 65-70 vjeçare që kanë bërë dy doza vaksinimi, është shumë e rëndësishme bërja e dozës së tretë të vaksinës, sepse sikur se kemi parë, është një armë e fuqishme për të mbrojtur shëndetin e këtyre njerëzve. Unë do mbyll diskutimin tim me fjalën e një djali 30 vjeçar, i cili ka ndruar jetë para pak ditëve, që disa orë përpara se ndronte jetë tha: sa keq më vjen që nuk u vaksinova, dhe besoj se fjala e Klevisit vlen për shumë të rinj që të vrapojnë për të vaksinuar. Faleminderit. Faleminderit Nada, dhe sidomos për mesazhin e fundit që ishte mjaft prekës.